Politikanja greke Fofi Genimata ka humbur jetën në moshën 56 vjeçare pas një betaje të gjatë me kancerin. Media në vendin fqinjë raportojnë se ndarja e saj nga jeta ka shkaktuar një trishtim të madh, jo vetëm në botën e politikës, por edhe në shoqëri. Pas 13 ditësh në spital duke luftuar me kancerin, 56 vjeçarja ndërroi jetë pas ditën e sotme. Presidentja Kinalit ushtrua në spital më 12 tetor dhe kjo bëri që të largohej edhe nga gara për leadershipin e lëvizjes pas një mandati 4 vjeçar. Me vendim të kryeministrit Qiriako Mitsotakis, 27 tetorit do të jetë ditë zie kombëtare. Ndërkohë, punimet e parlamentit në vendin fqinj janë mbyllur për një javë. Kryeparlamentarit dhe deputetët e tjerë kanë vendosur disa lule në Karrigën, ku politikanja ishte ulur në vitet e mëparshme. Ministrat dhe deputetët e të gjitha partive kanë qëndruar sot aty të emocionuar duke u përpjekur të ngushëllojnë njëri tjetrin për humbjen e papritur të kryetares së Kinalit. Parlamenti e zotuar se do të nderoj kujtimin e politikanës.